nuk ka s'ka për marveshje, nuk ka përveç qeverisë teknike, nuk ka lëndë për të për marveshje ma. Ka. Aja i ka përjashtuar 24 deputet dhe ka mbyllë parlamentin. Parlamenti ishë mbyllur për opozitën. Parlamentu me thënë pozitë-opozitë. Aja ka mbyllur, e ka mbledhja aneksi qeverisë të tje, edhe së meret fare ma. I ka përjashtu Edi Rama, i ka përjashtu Lisa Spiropali. E ka bëri dhe vjetë, po si vjetë, gjukata, shiko që ndodhë, këtu janë detaja teknike që të hanë kohë, këtu në kur ndërkohën, thash, këtu meret, do plasi bomba e ndërtimeve e 20.000 euro metri katëror, ne do meremi me Eliza Spiropalin që përjashton 10-15 deputete, pse morën karikën e quam përjashta. 20 ditë, 30 ditë, thotë. Dhe 10 e lezova dje regulorin në re. Regulore e re, 20, 10 për pengim se anëse, 30 se ke marë mjetin e punës. 24. 24 deputetë. Sa u të thoshtë se e gazetare vëmëndshme? Jo, shkojnë gjukatë kushtetuse. Jo, ajo shkojnë kushtetuse, ata i arëzuan gjysmën, ata prapë vazhdojnë. A i qojnë komisionet e timore, që thoshin gjithë, këta që bëjnë kritikën e opozitës, thoshin, ka, për opozita, koti bëri kaosin e vjeqëm, nuk mori gjithë nga komisionet e timore. Më duket nuk janë reflektuar ende vendimet e gjukatës kushtetuse në lidhje me regularën. Jo, me regularin ishin reflektuar, ishin shfuqizuar nene, po këto ishin. Këto nuk i ka shfuqizuar ata, se dhe ata janë brënda lojës ndërkomtaru drejtsisë sëre. Qështja është që edhe komisionet e timore, shfuqizoj gjukata kushtetuse disa nene. E këmëton, këta thonë jo, nuk ka shfuqizuar gjë. Shfuqizoj, a i ka mbyllë parlamentin me qëllim. E ka mbyllë parlamentin s'ka opozitë, s'ka fjallë të opozitës. Fare, po të duash, thotë. Po të duash risus atje si të themun, s'ka. Nuk ka. Unë të dënoj deputetin, ti nuk ka, zdo bështë dhe protest. Por është dënuar deputet, është dënuar kolegu. Do bëj protest. E këmëton, s'ka, do bështë. Do dënojsh me regulorin që miratoj unë, që ma rëzon gjukata kushtetuse, dhe unë të dënoj. Pra, nuk shikoj gjurëm ose shanse për marveshje, sepse edhe për shkak të kohës, qeverin teknike do të mbaj opozita si kaos, po vështirë për të arritur. E rëndësishme ishte shumë çështja e ndërkomtarve. Ne e këtu ndërkomtarët, është e vërtet që thotë Samiu që kanë referencë, po referenca është ulur shumë, vitet e fundit. Dhe ne kemi mbajtur ndërkomtarët në munges të besimit të palve, se në duke qënë dy palë, duke mos pasë drejtësi, ne i drejtojshim ndërkomtarëve, si arbitrë. Arbitri tani ka shumë kohë që është bërë lojtar me njërën palë, është bërë palë. Që është problemi? Është shuar arbitrit e ata. Kjo është problemi. Unë shikoja ndërkomtarë dhe në 2016, 2015, hajde, si ndanin dhe drejtën. Nuk ka ndanin dhe drejtën. Ajo gjukata kushtetuse, që bërir thare agimin ju dhe zotin Neza, ata ndërkomtarë janë aty për t'i thonë, gjëbëhe mërë zotri. Ajo të thotë, mos e qonë komision të Venecijës. Ti ke 8 muaj njerë që e zvarit pa asni ligjë, pa asni regulore. Ka 21 muaj, po 8 muaj që mbaj në dhomën e, në zyrën e kryetares, dhe nuk thështë njëri që pse mbajt mandat, kërkesa për mandatin e gjaqkës. Mbaj, pse mbajt, më thuj reguloren, të them, po d'akord, në nenin, nuk thështë njëri nenin. Pra, ndërkomtarët, Amerikanët, me qartë, se këta të bashkëmit e Europian nuk kanë një peshtë madhe në kuptimin e Ramës, janë që të zmbrapsin fuqin e abuzimin e qeverisë. I që nuk ka ndodhër. Nuk ka ndodhër kjo. Atere për qëfar? A i thot, triqu për atë, triqu e nuk triqu. A i qonë Komision të Venecijës, e mbaron në djetori, një janarë, kur thati ju në pramver mbaron. Dy, ndërkomtarët ndërhyn deklarata e fundit e tyre e shumë e keqe për kaosin. Sepse kaosin ishë njëjtë me, në me kaosin, i rëmunja parlamentet ishë njëz me tetorin e kaluar. Atere ata, ndërkomtarët, në fund, i dha në fund ata krizës ndërkomtare, të krizës parlamentit. Jo Edi Rama. Që pun kështë Edi Rama, vendë ati miraton dhe ligjet për bugjetin për 7 minuta në baroj. I tha ndërkomtarët, bëri ka pas takim, i ngarkuari me pun me Lindita Nikollën, e mbanë shumë mirë mund. Nga fundi janarit, dhe uli palet, e o që ata që ishin 7, i adha këtyre 37. Vullën, sigre, dhe vullën. Nuk vajtën dy ato profesuset amerikane, kushtot gënjen, që jo adha Rama e këta. Ata vullën ja kanë lënë Amerikanët duke mos i bërë presion gjukatës që të vazhdojnë dhe atë vendim. Po tani, pse bëjnë këtë?
nuk ka të drejtë opozita për Saljanin, nuk ka të drejtë opozita për gjykatën kushtetuese, ata vetë shprehen për gjykatën kushtetuese për Olta Gjashkën. Ka drejtë opozita për Saljanin, mëse të më çudit fare, po. Po shkap me kemi një gjë me Saljanin ti. Jo, mos kam asgjë më. Po mirë, me një deputet të opozitës dënohet me ashtu, me nuk me Saljanin. Me pa prova. Ti thua, është okay. Nuk është kauza kjo, më burr, nuk është çështje kauze, të merret dënohet Saljanin. Është kauza, ai po thotë po bën protestë. Po s'është pra kjo, bu. Si s'është kauza? Po është një bateri, po Saliu. Si jo ndërtohet, jo mos i ndërtohet aksioni opozitar mbi një çështje që të gjithë drejtuesit dinë që aty është një provë manipulueme. Ça? Po s'po bën sens. Po s'e di gjithë më vetë se di. Se ka arrit. Po jo, burça. Edhe pas se Saliu. Ça ditë Erzim Berçani për shembull, një nga persona që ka deklaruar prokurori kujt ka fjalë. Tani kjo ishte për ndërkombëtar. Kjo pas për Saljanin akses ka problem. Të është. Po tash e kanë fat gjithë Saljanin. Unë e di gjykatën. Unë e di drejtësinë e gjykatës. Po mund të jetë dënuar dhe gabim, por nuk është nuk është rasti për ta kapur kaos. Opozita sot ka kryetarin e Partisë Demokratike. Mund të dënuar edhe më pak, ndoshta edhe më shumë. Ka kryetarin e grupit parlamentar të shantazhuar dhe për mendimin tim më shumë se shantazha është kërcënim ndaj tij. Ka nën kryetarin e grupit parlamentar në burg. Gazbardhin e ke. Ke dy drejtues opozite, njërin e ke nën akuz kryetarin e Partisë Republikane dhe kryetarin e Partisë së Lirisë që është po ashtu pjesë e opozitës është në hetim. Shantazhum në hetim. Jo, po në qoftë se kanë abuzuar letrën në hetim. Shantazh do ishte gjë e thjeshtë. Ajo është kërcënim. Ata i kanë çuar letër, i kanë sajuar një gjë në emrin e njërit që është i zhdukur prej më shumë se sa një viti dhe tjetri që është i vrarë. Po dhe dimë shumë qartë ai, nuk ai është kërcënim, ai ata po i thonë që shiko këtë Saljanin e çuam në burg, po ty me ty e kemi pak më të jo, vjen, jam në sekondat e fundit. Ajo vjen edhe mbas kërcënimit që i bëri Rama mbas vendimit për Saljanin. Mirë, Saljani nuk është, po me Gazbardin. Bastë të bastë me. Ja do të kemi, do të